Gjithë shqiptarëve p'ju kallxoj që une jam i martum po i kam dy shfalerka edhe jav kallxova me foto me video se kush janë qysh janë. Po që që kjo është njona që kadal që kjo është njona që gjarpnin e ka te këto te pjesa intime këto pak ma e butë është kjo a e tjetra është ma ma e egër që e besnikja është e egër. Luli, përshëndetje. O, përshëndetje 05, valla sot koka ftoft jara, uff. Si je, e mirë? Valloj mirë që e në Ferizaj. Ma shumë po rri në Ferizaj në Kosovë, po më rrijet, apo edhe në qysh se Ferizaj. Ferizaj me Kosovë njëjtë, apo qyteti Ferizaj, a di qysh. Ko më fort pa të deklaru, realisht po du me të pyet pak për jetën personale. Qysh është statusi yt, pa të lajmëru që je i martum, mandej do lënë që nuk je i martum? Ë gjithmonë më vetni për e keni zanot ju te, çka punon si gazetar më vet qysh e kam jetën, qysh jetoj, çka baj në jetë reale. Po në fakt unë jam i martum, i martum jam, muj me thonë jam i martum plotësisht. Po i kam edhe një dy tri shfalerka tjera sikur krejt shqiptarë që i mojnë zez. Po, I dy tri shfalerka. Po e thu publikisht këtë? sa keni me qinë televizion, a? Jemi live tash. Kallxove ma tash. Ë, A është e vërtet apo bën shaka? E vërtet. o, është e vërtet. E vërtet, në rregull. E po e thu publikisht që i ki dy tri femra që i mbon. Po s'jam i vetmi o burrë se ke shqiptarët i kanë ka dy tri shfalerë kanë zez. Është e vërtet kjo, këta plotësisht e tham unë. Në rregull, ti po thu krejt shqiptar dy tri. Ti a mundesh mi zbulu? Ose a e ki problem mi zbulu? Jo, mërë se kam problem, unë jam personazh publik, sepse a, po tutna për dikujna. Janë një... Publik, po aty a jem publike. Po, jam publik edhe atu. Janë. Po. A mundesh me na tregu për shikues të emisionit 05, kush janë? Po ato janë një dy çika janë jetojnë në Gjermani. Okej. Është Ariona dhe Besnikja. Do me thonë, Besnikja është njona me tatu. pi tregon me emra ose ki problem as pak? Jo, jo, se kam problem, se pikojna më tut. As aty s'thojnë kurgjë. S'më thojnë kurgjo se unë i njoh ato edhe e din jetën teme dhe krejt senet i din të mijat, kështu që pse më tut. Masi e tregove emrin, a mundesh me na tregu ndonjë foto tyne apo diçka? Ki që i mbon telefon ose Po ato i njohim se edhe ato lujmë çdo ditë me ton TikTok luj. Jen TikTok me tu? Po, muj mi kallzu, po. Hajde. Po besoj janë kurioz edhe audienca. Po, që kjo është njona, që kadal. Që kjo është njona që kjo veç kafe pi edhe veç të kesh të zgërdhirë, ton kohën. Kjo ka dhe tatuazhat si për tatuja, lan, i ka do meme edhe kjo. Çfarë tatu e ka? Diçka që E ka një tatu, gjarpnin e ka te këto te pjesa intime këto, e ka kryt aty, a din kryt kështu. Anakonda. Po anakondën edhe e ka në shpinë komplet shpinën e ka deri këto në lug. Okej. Tjetra? Se tha 2 3. Po edhe Ariona. Një na tregove. Ariona o pak ma e butë është kjo, a e tjetra është ma e egër, që e besnikja është e egër. Hajde tjetra. Ariona është që kjo. Okej. Kjo ban të videa që shto. Edhe kjo jetën jashtë? Edhe kjo në Gjermani jo. Në rregull. A pi përshëndet përmes kamerës së këto dyja? Ari, edhe besnike ju përshëndes. Jeni kinge, edhe mos u prekni me qitë video, se unë e kam qef m'ja thonë njerëzve në sy edhe kam qef mi bo senet publike, qysh do të mi bo, se këtë njerëz t'i mojnë mshefësijat për veti, po do të me dal dikush realisht me fol edhe me kallzu realitetin e jetës qysh është. Ti po thu që po i tregon realitetin tonë edhe gjithë shqiptarëve. Ose të një shumicën. Gjithë shqiptarëve p'ju kallxoj që une jam i martum po i kam dy shfalerka edhe jav kallxova me foto me video se kush janë qysh janë. A po doni me ditë? Edhe për fund, Lol, realisht, se ke të thonë për fund, ndërpreta. Unë, të një si djalë ndryshe, je shumë punëtor, shumë familjar, unë të paktën që shkum njoh kështu, se jemi taku edhe disa herë. Mu po më vjen keq, realisht që po i thu ti këtu, mirë po gjithsesi me kaq po mbyllim videon edhe ke kënaqësi që takova. Faleminderit shumë, po edhe unë për fund, doni t'ju kallzoj diçka se nuk jam qasi djali që po thu ti se është e vërtet që jam djalë i mirë. Po ti po ki menim të keq për mua. Që tash e Amo veç deshta m'ju kallzu publiku se sot është 1 prilli, o njerëz. 1 prilli është dita rrena. Se unë e di me bo kësi sene interesante. Ju përshëndes, kaloni mirë. Kjo video, nëse ngoni t'ju kallzoj diçka. Që kjo video që s'bohet viral më 24 orë, s'kena bo kurgjo. Kështu që ju Lol, do me thonë ti këtë e bone për viral, E bona për veç 1 prill. Po që ti e din që unë e baj, ti a ke po memet e mia halo që 6-7 vjet. E vërtet, e vërtet. Halo s'janë hup, edhe kështu që folin halo për memet e mia, unë jam i krijum veç për meme. Lol, Veç faleminderit po ta shumë. marr naj bullis, naj ditë ta qes live. Edhe një herë pe tham, Që sot është një prill i dita rana se më me ditë gruja që jam të thonë në qështo, se që është e vërtet, ma që unë më pjë kallë drejt, kaloni mirë. Faleminderit shumë. Ju përshëndes, kaloni mirë.